Sektori fason, supermarket dhe gjithë punojësit e ti janë goditur rënd nga kesh managjimi situatës ekonomike nga ana qeverisë. Mira familjet thjeshta shqiptare sigurojnë mbijetesën me pagat e realizuara në biznesin fason. Tashmë dihet që ky biznes është përballur vazhdimisht me vështirësi të shumta përsa i takon procedurave burokratike të padrejta dhe jo stimuluese, duke funksionuar me vështirësi më të mëdha se çdo biznes fason në vendet e tjera të rajonit. Kërkohet një paketë urgjente ekonomike për sektorin fason, për të siguruar vimësinë e pagesës punojësve dhe sigurimin e vazhdimit të këtij biznesi. Të mbrosh biznesin fason do të thotë të mbrosh mira të punësuar. Ndaj edhe një herë distancohemi prerë nga gjua e papranueshme e qeverisë dhe mungesa e plotë e gatishmërisë së saj për mbështetjen e këtij biznesi.